Se nuk janë frymëzuar mjaftueshëm atëherë shkrimtarët që të gjejnë guximin me marr lapsin edhe me shkruar një roman për këtë lloj historie. Është një pyetje pak është po di, është enigmatike, është një problem i përgjithshëm se pse ende askush nuk arrit ta bëjë një roman të mirë. Shpesh herë nëpër televizion, sa herë kam shkuar, më kanë pyetur pse ti nuk e ke shkruar pasi po kritikon të tjerët, pse unë s'kam shkruar, kam shkruar roman për luftën, e kam roman Jeta e dy fish, kur regjipsosja ka e shumë kritik të tjera krahasojnë si ndërmonat më të mira që 30 vjetët e fundit, kam shkruar për luftën, është roman për luftën, por nuk është për familjen, për familjen e Mjasharit. Për ngjarjen e 5-6-7 mars. 5-6-7 mars, ajo është një ngjarje që duhet ta frymëzoj secilin. E deri me sot, prej 1998, se deri sot, ende askush nuk e ka marrë një seriozisht këtë punë, se nuk duhet këtu, nuk duhet pare, me shku një roman nuk duhet me pas pare. Sa i përket filmit, okej, duhet me pas pare, por për me shku një roman, duhet me shku vetë njerë, vetë vetë ju e shku në romanin.